Por së ndetje klasë e 7. Ja që përsi tash sot po takohemi me një mësim 3 do me thonë, a mësime e ka titullin hirje në programimin në grafikën DD. Në vizë biblioteka pa e kejnë. Të prezentojmë që në vëjmë që është po është reguarja, unë do më thonë jam Jusuf Selimi, edhe ju dëshiroj mirë se ardhje në këtorë. Pasë gjithës që dëshiroj shëndetje të qëti me shëndetë të mirë dhe të jeni në disponime me përcjellë këtë orë në mësimin. E përcjellë këtë orë në mësimin në fund që pasi që të kalojmë orën, në fund e keni detyrën ju për me krije e më dërgu si detyrë shtëpije. Në mëllon programi PyGame shërben për mësimin e programimit për mes grafikës kompjuterike dhe lojrave kompjuterike. Faktikisht, me thonë, na për mes një programi mundohemi me kryu ndo një loj kompjuterike, e që duhe kryu ndo një lojën, atë mësëm e me programu faktikisht për mes programit PyGame. Programi PyGame faktosht që do me thonë vazhdimësi e programit Python të se në kërë mësu në klasën e 6. Vetëm se t'ju të regoj, qëvë të programi që këmi shku të programi nuk jo se klasën e 6, me thonë, që Pythoni, programinë në Python, kurse ta si mena në klasën e 7, që më pagjemi ose si të loj vërgjimësie e programit Python. A qenë kanë pitjo është grafika 2D, a faktor është dhe më thonë kemi edhe grafikën 3D, 3-dimensionale, a 2D është grafika 2-dimensionale, dhe më thonë kemi lëvizje tash 2, edhe lëvizje horizontale dhe vertikale të objektit ose të figurës, a më jo edhe të para dhe të masë për shemur, po vetëm se horizontalisht dhe vertikalisht, për kuptoni dhe më thonë qa është e puna, qërë faktë që. Vertikalisht e horizontalisht amoj jo dhe të para dhe të masë. Nëse është e të para dhe të masë, dhe me thonë atë e grafikë të dimenzionale, ato e kini në klasë 8 me bo. A si vjetë e kimi dhe me thonë grafikën 2-dimenzionale për mes bibliotekës PyGame. Këto e ka përcim. Që ku ki marë, si kurse vite kërëm që kemi mësu programin Python për mes faqes petla.org, prap himi të njëta faqe, që petla.org, petla.org, e tash himi të klasa e 7. Vetëm se tash, pak të rashe me të nesin pukako e fundit. Pas, dhe sa tjerë internet, vetëm se t'ju të goj që mund, së kurse që këmë thonë edhe Pythonin me, që këni mund si me instalu në kompjuterin tuaj, do me thonë, edhe bibliotekën PyGame mujti me instalu në kompjuterin tuaj, por si parakush për me instalu bibliotekën PyGame në kompjuterin tuaj, duhet ma ispari me instalu programin Python, do me thonë. PyGame ose, biblioteka PyGame ose për vizatimin e objekteve grafike ose figurave grafike, a ke këto figura vizatohen në bazë të programin Python. Nëse nuk ke të instaluar programin Python, edhe biblioteka PyGame nuk funksionon. Mirë më une, që e tash pas me hi, e qikoj e tash shkolla që ku jemi, shkolla fillore, klasë 6, do më thonë që, a klasë 7 që ku është, që video leksionet e kemi për PyGame që shme punuan dhe këtë, tash une ju sërbisht qënë, nëse kërë dëshirë, shikojnë, nëse jo atë, për së dhëmë një unë e shëpër ju thomë, e ta që e përqemi, programimi grafikës, më dhe me dimon e PyGame, po thot, liber për klasën e 7. E ta shikoni, e ta që kemi biblioteka, që këtu ka zonë dhe me thonë një përkujtonë, që këni mësuhë në programin Python vitin e kaluar, e kështu më radhë këto komandët të cëti kemi bërë gjatë gjithës e detyrave të ndryshme. Ta që kemi biblioteka PyGame që poshë. Qëtu, e shikoni të është. Këtu për tërgonë që e u kalzohën e pak më herët,
Dhe më për me instalu programin e këtë bibliotekën Pygame, se pare duhesh mas me instalu programin Python, që këtu po, si para kush është edhe më për me instalu programin Pygame, duhet me qenë instalu programin Python, a programin Python instalu të qëtuit, kënë që në të forë nëse kështë një dëshirë me instalu në kompjuterin tuaj. A për momentit të shimi të punu online të kjo të portali pet.org, e cila ka të inseruar programin Python, e bibliotekën Pygame, vetëm se në kalon neve në shërbim këtë do me thonë website-in vetë, që na mirë online me punu me këtë program. Me si të instalo, dhe ma që këtu kalon që instalimi, që këto që më abeti këtu nëse e kini dëshirë me instalu në kompjuterin tuaj, nëse kini kompjuter, a më jo shumica për kini telefona. A më ajë që ka dëshirë, mujtë në e telefon me instalu. Po unë e spesof të asishme, nëse s'kini kompjutera, për të unë e shë po e tham, me për mes telefonit tuaj, e mësoni programin, dhe me thonë, edhe Pythonin, edhe Pygame, bibliotekës e si përdojnë. E shikoj e tash, Kështu pëllon misi të instalohet, kejnë kompjuterit, tu e këtu e këshin një program, e këshin, a, keni instalu, mira jo. Nëse delë për shemë, që që i kjo, a, për shifni, misi të instalohet Pythonit e ju, e tani misi të instalohet bibliotekën Pythonit, për me testu, a, keni instalu, mira, që që shu, delë kjo, drejtë këndëshin, në fakt kërkohet, katrori, e për 10 sekonda ose 3 sekonda, në marë, të le hupë. Faktikisht kjo të vonë që e kitë instalu mirë, por edhe programin Python, edhe bibliotekën Pygame, për punë me grafikë didimensionale. E që këto shenë të kjo në që i këshimit e poshtë, këto apëshep shenë të vlerat e ndryshme, koordinatët. E që shështune, ndaj e këshep e këshimi, që ki 4 orë, jo, vetëm se këtë imi të shimi të e testu punën që kështë rëmë, vetëm të kazoj. Që ki e ka vizatu, do me thonë, nga biblioteka Pygame, Pythoni e ka vizatu 4 orin, a që komanda që shullon, të në shkojmë dhe po që këshimina. PG draw, do PG ose Pygame. A për shifni, Pygame do më vizatoje 4 orin, në dritaren e hapur, me ngjyrën e vijës të zezë, do me thonë, e që këto koordinatët, si koordinatët e nëzi këni të qartë që shenë, koordinatët e bosh të x, edhe y, fillimi dhe më onë, edhe bosh të x, y, fundi i kësaj vizatimit. Shte e këni të qartë e nëzi kur që të regoj une, të që është bujtë më lezu. A që ki 5 që është në formë, ma ismami, të regonë trasin e vijës së vizatimit. Nëse bojmë këto 10, për shemë u vlerëm, që 10, ma më sulmi ko palidhje, këshimi të po është nëzë. Vje borë ma trash, nëse bojme, di vje ma hodhe këshme shumë, do gjekë, e lu gjekë shme. E që të vizatimi është. Vizatimi, po thotë koordinatat, ngjyra dhe gjatësia. E që ku imi, shkojmë i këtune, struktura, do me thonë, themelore, Pygame programit, me bibliotekën, Pygame, bëgëshe, Pygame, bëgëshe, beginners, Pygame, beginners dhe më Pygame për fillestar. E që në fakt i një ju, që ata ju i një ju, si se të pikin këtë programin në disponim. E që gërë tash, kërë të klikojmë që të e na po krej një program, e përse filloj e programin, e shikojmë që është e ki, që na që drejtëzëm, që një parë drejtëzë, e cila u vizatu, A koma, që si këto e pëse, që jonë të përhemta, që kjo konat, që kjo si përfaqja konat, që kjo si përfaqja kjo poshë, për juve së është me ansi, sepse këto programi vetëja, po kuptoni, gjërësia e dritarës, që gjërësia e dritarës është e 400 piksela, për gjatë boshit horizontale, e 400 piksela për gjatë boshit vertikal, që kjo dritarës, që kjo apëshimit, që kjo e balja pëse, 4 ori, 400 piksele horizontalisht, 400 piksele vertikalisht. Për ju ose me nësi që këto të zezër, përse, të që kjo si përfaqa e bardh, edhe ato që këto me gjerma të zezër shë në shkutme. A këto me një portokale që janë, sion me nësi këto edhe me heken këto, na, në s'ka lije që edhe mi largu këto, që kur farë, s'kemi bo kur zërë, vetëm që këto e pësjarime, do me thonë të cërë programi Pygame,
nuk i merë parasysh. A pe të evizaton, njëtë në gjahë. A më qëta to, do më anë, për e më pradion vetëm se si sëqarime, ne e me në tregu se sa jemi të bo. A pe dy, a programi pa i kemi, do më anë ato, si në të esonin të gjahë. E ta që kemi sistemi e koordinatave me këshirën, me sëqaru të programi pa i kemi, shfar logike punu. Që do më anë, ku a kemi, edhe këtu e keni, që do më anë hinëm në këtone, te këtu kemi mri, që shme e stagluan e keni, e që ku a kemi sistemin e koordinatë. Sistemi koordinatëve është e këtu, diska bjen desh me sistemin e koordinatëve në matematikë që a keni mësu ju. E pse, se shikoni tash. Sistemi koordinatëve është e bosht e x është e duke shku nga kendra, nga 0, ka pjesa, nga në të djatë është e pjesa pozitive e boshtit dikës. A të shkupi dhe të e posh, ko është e pjesë e pozitive e boshtit y, plus y, përshet, plus y të e posh, dhe plus x të këndej, në të gjatë, ko është, dhe me thonë, sistemi koordinatave të cili, i cili vlen të programi pa i genjë. A përshet të s'kemi minus x, si që, s'kemi y të këndej, s'ki. Vetëm se e ki plus x e plus y, e li dhe më 0, që 0, e shkon të ka plus, e ma të ka minus i jo, s'ka të ka minus, si kërësin jo me thisë që këni mësu ju, matematik, e që ato bjen desh, për shembo, se s'kemi këtu në minus, a plus, a minus, i minus x s'kemi, edhe minus y s'kemi, po ku është minus, ku ka qenë minus y në matematik, po se një me zi, ta që kemi plus y në programin pa i gjen. E që është është, që për shembo, pe njës me një, të gojmë një shembo, a përshimë një që, si kone të është. Që që shpëndrojmë vlejat e koordinatave kone qështë. Konat që që të në të x-i, që. Për përshim në x-i është më 56 piksele, atë është për momentin, që kjo vija unë, që të në kjendrë kërë mërë, me kursor, a y të rotë të 4 piksele. Nëse shkoj të e poshtë, më konë geometri, shkonë që shi minus 18, më jo këtë në, të pa i gejmi e kemi, të pajtoni, e kemi 18 piksele, a x-i është dhe më 66 piksele. Vazhdimisht është vlera e parë është vlera e boshtit x, a tjetra vlera është boshtit y. Kjo është shtunë. Shkojmë tutje, do mund çike duhet me pas parasysh. Vazhdimisht duhet me pas parasysh se kemi vazhdimisht punë me koordinatat e tyre vizatimeve të cilat do të vizatojmë. E shikojmë edhe për shemb. Se ndar vetëm po intereson ta kemi. Po thotë këne, të vërtetohet, dhe më thonë, dëshmojët diturinë, dhe më njëhuri tuaja, dhe më thonë, të koordinatëve përves që që këtëve shema, pëse, që këtë pika e kuqe është i përshemo, që e pika e kuqe, ko poshë ku kalzon, ku duhur mu kohën, ko është e pika e kuqe. Që, a dritari është, dhe më thonë, 300 piksela me 300 që. 300 piksela për gjatë boshit horizontali kemi, e 300 piksele e kemi për gjatë boshit vertikal, la përshim. Ja. A pika kuqe e para fërësirë shoshë për mendimi tem, për shemë që dikun ka një të e që gjithu në i ka, që shemë të kanë tje ato, që të kanë 30 piksele i ka boshti vertikal që, vertikal, përshim, të poshë është boshti vertikal. A të nalë, a ko është boshti horizontal, 30 piksele, dikun do është e boshti horizontal, por fërësisht të ne ekshimi. A ki është e pak ma poshti 30, mu të me qenë 40, që ku është e që. 30, këtë që këshirë, këtë mu me suna këtune, që këtë mi pru këto këtune, që këshirëni, që këtë të mi këthi kënë. A përshirëni, edhe të në masandej, vetë nami për se këto për duhet, a përshirëni. A mund e këto i pas të pas arru këtune, se këmë provu pa se më janisë, më dhe spjegu juve, kështu që, që A e për marmi për shemë dhe qesmi këtë të kuqën. Për qesmi të kuqën të qëtune, që që sta në 30x i 40y, që edhe për provojmë tash. E këshimi tash, a kemi mira se kemi mirë. Vërtetot atë, që po thot, ne keni fitu për një përgjegje të sakt, edhe qëtër tjerë përgjegje jonë të me thonë, jonë të papërësion të cunë halabë. Faktikisht këtë mire pas një pas bonat. Se po dhëtë e keni fitu një do bëjë si jedan tashni, një përgjeje të sakë të keni përgjeje, no? A këto qërët si keni, ala si keni. Hajtë e një për këshirëmi, për shemë,
Ai që kërë për 100%. Që kjo është e përshemë, është vlera maksimale e këshime e bosë e tekës të cilë janë gjirë ka shku, vlera maksimale e bosë e tekës ka shku, dhe me thonë, të njyra, të vjolëce, vjolëce, anglesho që lubiq, sërbesh lubiq asë to, që që, o s'ko ka zemra, kësa e pëthojnë, dhe me thonë, këta e kaltër, anë pak, së që e kaltër, po vjolëce. Unë e se ani, pëzojmë që e kaltër. E, minë e nënë hisë pa këshirë ke qëtë në bosht, apo kuptani, e di, peso që vlera maksimale ka shku, ka përgjatë bosht e tekës të njira e kaltër, edhe e këshirë ko vlera maksimale bosht e tekës kokëm, që kokëm, që kokëm, dhe që një të thëtë, se që e këtë ma pak jonë. E minë e nënë e marë këtë njira e kaltër, edhe e vendosi që të nënë. A e të provoj të prapë, e provoj prapë të këto, tëpë, jo, s'ko ka e mirë. Gabim koka do me thonë, e shkojmë tutje do me thonë, e këshimi do me thonë, a e të këshimi një tjetër, gabim e pas në miksonë, të këshimi, që të poshë përshkojmi, a e të këshimi që të në. Po, e që, që kjo. E keni fitu, përdojmë, dhe përgjegje të sakta, e tjera, dhe më thonë, di tjera të janë dhe më thonë të zbastë, a lasë që një përgjegjë. E që shtune, të janë në kametash, e zezja në kametën, e zezja, njira e zezja, dhe më thonë, njira e zezja prafri diku ka qendra, e mi si qenë ka qendra, dhe më thonë, dikun këmë njës 150 që të se, por që bosht i x 150, bosht i y, pak ndër 150, dhe më thonë, 150 e 160, në të këshimi, qëtë që shkjo përshem. E zezja, e marme, e vendosë mishme, e këshimi. E shumë, tash, hajtë për projnë tash. Që, e kjo është e sakë do me thonë, edhe kjo tjetër më më funë, në metë vetë ishë pa kalkulime, që që kjo duhet me qenë, edhe e këshimi, që, tash në rëgohë. Dhe më honë përgjegje e sakë. E, që që shtune. Faktikisht dhe më honë, ju duhet me pasën kujdes e koordinatët. Vazhdimisht kene me pasën punë me kërë sistemi e koordinatëve në këtë, do me thonë, program. Pagin, e, që 0 është, do më thonë, të s'kemi minus, minus epsilon e minus x nuk kemi, po kemi vetëm se kemi plus x e plus epsilon, të që të janë më epsilon, plus epsilon, që këtë duhet me pasë, për e që plus epsilon i këtu është e shkon të poshtë të shku. E, e që shë poshtë, nëse dritarë është me gjërësi 200 piksela dhe mësia dhe lartësi 300 piksela, të cërët janë koordinatë dhe më thonë të pikës qendrore, këtu në tjetër, dhe më thonë që kjo i ka dhe më thonë zinë që i ka 200 piksela, atë e poshtë të kemi 300 piksela. E cilët janë vlerat, pika në tjendrë që të qoshe, që dhe më thonë mesi 200 të është 100, që arë mesi 300 të është 150, dhe më thonë na duhet me shujtë në këtu në faktikisht 100, presje 150. Që 100 do me thonë që boshti x, edhe prove që do me dhe e vërtet. Nëse e shkuj për shemë këtu e 120 që dhe e tonë e keqe, për gjegje jo keqe, që ka përshef, ka bim se kivo, do me thonë 100 gjenka me 150, qendra do me thonë pika qendrore në sistemin e koordinatëve në programin Pygame. E që që shtune, e kështu me ratë, e të këndej, kini e përgjë, a këto s'ka lidhe. Jo, kanë lidhe, bolla më këto matematikë, misi në zdiri sërbesh bashmirë, e kështu që vetëm se mundonu mi, bo nëse mujti mirë, nëse mujti. Jo dhe i bani, vetëm se është e problemi që se dhja e kuptoni sërbesh. Që për shembo se botë, pika në pjesën e përme të ekranë që konaltë, që përdo që, pika në pjesën e hapurme të ekranit, domethënë pikat në pjesën e hapurme të ekranit që kanë lart, pse çiko ke pjesa e hapurme e ekranit që kjo është. Që kjo është lart, po thotë a kanë koordinatën y bazë me 0. A kanë ai çka? A mund matematik si po thotë? Jo, në pa gjë. Çe. Si po matematik. Y është më të mëkon kanë lart 0. Y është kanë lart ka vlerë maksimale, apo keni qartë. Kjo është që kjo desi e pasaktë. E zgjuan këtu timën e vizu këtë çështën. Se si të në vizuash dhe e gabim të qëtë që. E, a për kënë qarë, e një të gjahë e kërë të një shëpëllot. Pikat në pjesën, në më hajtë më shumë i kopalije,
se ju dini serbesht qeni edhe që qikëto, më nësë për ju obligoja për kështë, ja më jo këshin nëse jeni kurios dhe me thonë një kështikoni, nëse jo, jo. E njëta gjallë dhe këtu në orëse, nëse orëse gjërësia litarë dhe me thonë me S dhe darësia orëse me V, atë që qikëto, së kur pazat që bëjmë mi bashku kështu në përri. Kur t'ja marë me ndja juve, edhe e provoni të në këtu, proveri edhe këshin ja, këni bo mirë, se këni bo mirë. Kështë është bëllë që, koordinatët dhe më shumë me rëndësi, dhe me thonë, për shka kërësi, sepse na me ato kemi, dhe më thonë, bukfalisht, në gjdo dhe tje kemi, dhe më thonë, në pajke më marrë me që këtë punë. E ata shikoni, dhënja e ngjyrnave, dhe më thonë, dhënja e ngjyrnave, që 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 këtojnë gjira, përshimni, që që këtojnë gjira themeluar të cene program, që i përdoj që ke programi PyGame, që që këtojnë këmë qitu në juve, i alëqojnë të në klasrum, që këtojnë ka përcim këtona, ka lumë, në shkojnë tutje, që përgën gjira dëshuruar fitohet që, në gjira dëshuruar po thonë në bazë të emrit të njërës dhe shumë përgët solor, përgët solor që në të kazoj, që ko kemi përgët solor që, për gëtë solar, për e gëjmë kolapse, përse. Dhe më thonë, njëra do më thonë, black ose njëra, black, njëra e cilë, njëra e vijës. Se në vikim, për thonë, për gëtë drejë, do më thonë, line. Për thonë, për e gëjmë dhe vizatoje, vijën, për thonë. Vijën, që që shë rezolë kjo? Për gëtë, do më programë, për e gëjmë, lutën, vizatoni, vijën, në dritaren, do më thonë, në dritaren, dritaren që kjo, sistemi koordinatave, a në gjira do me thonë e vijet du me qenë e zezë për thotë. A nëse i thonë do një qëtë e vijet së kur që japin gjirë, që dhe një gjirë, që kur japin gjirë, të shqipë një që ndrojnë një gjirë. A koordinatë do me thonë 100 piksele për gjatë horizontales, e 100 piksele për vertikales, ose do me thonë janë njësë pika filestare e vijet, a 300 piksele ose fundi vijet, do me thonë, për gjatë boshit x, e 300 piksela për gjatë boshit y, dhe me thonë, atërësia e vijës e vizatua është 5 piksela. Si këtu e provojmë kejtë, por vetëm se të këshimi dhe një e një, vetëm ju kalzoj që. Nga të këshimi, vetëm që i sëbot, njërë nda njërë të ju kalzoj që, musë më bo mara kjo. To se e spjegova, por se e këtu e spjegova une. A mos e që këto njërë të ju, a përshimni une e kumë qitën juve, por zorast, ja ku më qitën e në gjuhën, i ku më përkëthia për ti. Pajgjim kolor e black, e zezë, e kështu me rralë, anë e rrë, dhe përshim i shifë një kërkej këtu ju, sër këtë nevoj, të në masandej e që ku i kemi, te i qëtine. E shikojnë tash, nëse i thojmë tash, po krejnë i projë që filloj e programin, e shikojnë tash që, po, e tash që sa bon ki, sa ka bo ki, në gjira prapavijës është his ka kërgjua, pëse? Se se kemi dhonë gjirën, se kemi dhonë gjirën, që e kemi dhonë jo. Nëse e japin gjirën këtë përshembu, nëse e japin gjirën që, a e përshembu për e japin gjirën, përshembu, për e japin, për e japin, grinë. E pëse, në gjira se nërë midis tonjëzëve, nëse e shenon njështë atojzave, s'ka lidhje, hiqë ku zhësë bonoj. S'ta grehen që grehen. Në vetëm se tash, ta shenojme, ta shlimi këto. Grehen që, grehen, grin, edhe e provojmë tash, që njërë ka gjelbe. Se në gjithë të në vijë, provoni ju, mëse ndekë kur t'ini, provoni kejtë të gjithë, që përshemë, që kjo në gjira, përshemë, ju i vjen interesantë cianë, shoshtë, se sefë të përshemë. A une e kumë përkëthit, që ishë në në të këshimë, sa pasa përkëthime, cianë gjirë qjeli, në gjirë qjeli, nëse ju këni qepë me këshirë shoshtë, a që edhe për këshimë, se këni qepë, se cianë. Në gjire 4 ose 4. Si janë, e qikonë, që e tash, që, si njërë qjeve, mu e më ka marrë mja që kjo që si njërë qjeve, si më ka shte dhe sosë. E, që qeshtone, shkojmë tutje, e, qikonë tash, në informatikë kemë tri njëra themelora, R, G dhe B, njëra e kuqe,
e gjelbërt edhe e katërt. Kombinimi që këne të të njërnave do me thonë e japin të gjitha njëra tjera. Me, një shikojnë të është. A mos si janë njërë do me thonë një për përmes kodit, që në përshem. 255.00 është të më dhe njëra, 255 pa qëtë njërën e kuqë, se rëja ke e parë. Rëja, e, që, RGB, përshem. Red, green, blue. Përshem të një? E, që të të njërë se milonë. Na, petë. Që më ndërë dhe interneti. E që, okej. Okay. A që kjo tjeta njërë të roshe, njërë roshe do me thonë green, green. E gjelbërt, e kjo tjeta roshe e kaltër, a përshif. E. Nëse dojmë e bo, do me thonë njërën e gjelbërt, njërën e gjelbërt, e gjelbërt, e që këtë është në 0, 255, 0, që ku i kemi këtu, a përshif. Nëse ta që e këllifon që programe shëpë, ta pëse, që po thotë ki, ki a pete së të jetë njërën ti që po do, pëse se kodin se këllon të në qëpës, këtu kodin se këllon. A e për shëmë pja japë, që thamë njërën e gjerë për më zëtu, 0, 255, 255, edhe 0. 0. Ta që e këshimi shëpër e, që e njërën gjerë për. E ta shikoni, ta është pikejve që këtë një sa të duni një te 0, pi 0 dhe 255 që këtu të një loj, mujë të mjallon, shfar numër të kine qepë, që për shemë për jep një numër për shemë 28 për shemë. Kësa qëtës vlerës, do më thonë, gjirës green, për aja tjesi do më thonë, 28 do më thonë, jakë më thonë, gjirë minimalit kuqa, për këtoni, se 255 është maks kejt e kuqe, bashkë e kuqe, a 28 është shumë pak e kuqe, shkon bile ka ndjera e verdh ka pak. Që, hapi hapi për shumë 23 për shumë. E ndjerës blu, ose 4 për e vlerën për shumë. Takshimi shfar ndjerë do fitojmë. E, 56 për shumë. Ajë takshimi shfar ndjerë kemi fitu në atash. Që, shfar ndjerë kemi fitu. E nëse dojmë për shumë, ndjera me dominu këtu një ndjera blu, ose 4, të e japë një vlerë matë madhe. Se RGB është e rë është e parja, green është e ditja vlerë, edhe blue është e tretë. Ajë po shemë për përja me 230, po shajë 230 përja. Edhe për shikojmë në 230, ajë për këshimi dhe është. Qërë për shërë, qërë që është. Masë ndërë në ju e provoni këtu një, pëse vini këtu, që e këtu e akumuan për shemë të PDF, jo, të më po, të prezentimi, që ja ku mblonë do njërë të së për shumë të në sërbisht, ja ku mblonë juve edhe të përkëthime, që mos në pasu të lashesh me këto gjuhë, me këtë gjuhën, e këtini do më thonë këtu në sërbisht, e këtini edhe latinës e gjithit, a këtu e këtini kodet e njërënave, a parë që e në kodet e njërënave, që e përhem këtë në që në vlerët. E, ju të në masëndin kombinoni që këto vlerët, pizzer 255, për të tri këto varë pozicionet, e që shtune. Fali, e shikojnë të është, në basë që të që imësum të eshtinë e pëshef, e njëra e kaltër, njëra e kaltër ku dur me arë, thune, që ku ka në ku dur me arë, që për shemë e marë me, më su, mundo dhe që jemi të upë koha ma, në skalje që. Njëra e kaltër është të blu, e pëshef, blu, njëra e kutë është të red, njëra e zezë është të black, edhe e gjelbërta është të green. Vetëm se e provojmë të ashtunë, na, që e mirës. Nëse se kishë mirë nditën, që që duhet më konë, atë e në delë që e pa vërtet, do me thonë, duhet më këthia petës e masë tonë, edhe me kërëgju. E që që shuë e kjo, këto i ushtoni ju vetë, që cia që kërëshe, për që mëllë, që me kodë, që ju tharë paza une, që që kjo duhet me qenë, dhe ma thonë, që që tonë. Se ditja është njëra e gjelbërqe. E bikë tonë. A e kaltër të është e fundit, 255 që e bikë tonë. A e kur që është që kjo e parë, se 255 është në vlera njëra e parë, edhe në zezja me, dhe ma thonë, 000 këtë. E fundit e që, e këshin që, e vërtet. E, tonë e të poshtë kini plotë të li farloj, i provoni. Tonë e këtë të e provoni e gjipni vlerët, për me botë që këtë dëgjerën, apë këtë një qëpë.
E provoni që kënë lepi një dimet në 123 konat, që një dimet 123, e të ne e këshini ko me cilin kod për për shtatër. Që janë një ansë me, e përhem, dhe me thamë pëshe përdo. Cilja nga këto, dhe me thamë kode për që kënë gjirën e përhem i për shtatër, të kuptoni. E. Nëse e marmi që këto, një dimet 123 e këshimi, apana qëtë përhem të jo. Një dimet 123 e këshimi. Një, dimdhet, në qenë nëse të nëse del njëre përhem, të të e kemi qëllu. Një, dimdhet, një ditë, a e kemi tash. Jo, skoka. Dhe me hake zguzoj me na me në vizu, se së është ajo. Se kjo e parja skoka. Të në këto që e me ra ju i provoni edhe i këshini, që të e dalë dhe me thonë, e përhem të gjë, që ato e në zëj, tapë e ndoni këtu, e të ne e vërtetoni. E këshini, a është, a së është. E që shtu në e këto qërët, jonë që ke këto dhe me thonë në pëshifni, që më thupë mi ko pa nevoja, pe ju vetëm se e këshin, ju këto, në, a kini kërë dhe opcionin në anglisë nëse dëshironi, a nëse dëshironi në sinë kurios dhe me thonë, e pi që që tujtë mujtë në përkron, vese e mirë një këto, edhe kopioni edhe tonë e të Google Translate, e përkëthenis shqipëshoshtër, Si ke qëllim ose unë mos me u ko pa nevoja për këtë, se peshim në shohë se qëllimi ke ti kësaj pune. Qëllimi ko ka do me thonë se si këto ngjirët RGB me ditë, R-ja është e para, që në kod, ku të shumë në kodit. R-ja është e para, do me thonë, G-ja është e dita, e gjelbërt, edhe e, do me thonë e kuqja është, në fakt e kaltët është e tretja, vlera e tretë. Edhe koordinata dhe më janë isi pik të qoshit, dhe me thonë x ose të këndej, të ka gjata, a epsiloni ose të ka të poshtë. E që shë kemi tash, vizatimi i drejtëzës, po thotë. Që e vizatimi i drejtëzës, e. Që që kjo të drejtë dhe me thonë i ka koordinatët e vetë. Jërë një spitë që të duhit, saj për këtë bëshë koordinatëve në që ke program, e përfondon që dëmë, e. E ta është përdojnë me plëcu në këto, edhe këto, hajtë, mos të asinë, mos të upi, kë shkronja A është i përdu që, shkronja A në përdu me vizatu për me që këti programit. Pa për shifni, e nëse e japë ta shumë e shikoni, nëse e japë që që këto une, që a, okej, që e se për më zhebë e shmi vi, po ma qëtë. Pa për shifni, pse? Se une për që këtë vijen, veç i këmë koordinatët e për shifni që. Që? Vija e pjetë e majtë. E gjermosar, në përshefni. A na për duhet tash me bua përshef, ku ka dakrë me pikpitje. Sikur se të përkoj, sikur se a gjerë që kemi bua të pajton, ja, tamë të pajton i vala, që e këto vijit e pidi ku ju kalzojsh në une. Kur i bëjsh një ka një vijë kështu në, ose, dhe të qesh, ose që qesh të une, ose, dhe të përkujtoj, të përkuj e përshef. Që se bëjshni, të në kuj u feshë në vazhdojnë edhe ka një vitë ku se njëtë ma tjeshtë të këndej. Që? Vi pik, vi ndërpreja përshë me zbastina. Të gjitha gjana që onë të më thonë, të që, që shi gjeta. To janë këta zasha kemi mësu, vetëm se sa për me e përkujtua për kërë që atë. Të në këtë si kurit, kur i feshë të me vizatua, për që ju me vazhdu të në kodin, për me dalën kjo si kurit. Vese klimet e nalta për kërë që. E. E ta është to janë e në kone elementare. Mirë po ta është me bibliotekën PyGame, do më dhe për mes programin Python, ta është bojmë do farë vizatima, pak ma të komplikumë se sa që i kemi bo me programin, me këtë breshkën, apeti, turtile që ishte atë. Turtile të, që, ku i fështë të ne duni me vazhdu këto e 4 orë me bo e kështë më rallë. E. A ta është që shakim? Tash kemi do me thonë, na me vizatu, jemi tash të eqët me veqikone tash. Që? E kemi tash vetëm se vijëm, njënën vijë do me thonë gjerë mësa, a ke tjetën se kemi ala. A ke shifni. Edhe ketë vijën horizontale që kemi, e tash shikoni. Tash përshkojmë i kështu. Që të reshti i ditë i kodit. e. E tash, për shembol, kjo vija, horizon, vija pjatë do më thonë e majta, e ka njësën për 5 teqe që
50, vlera 50 është e nda ta qesmi këtu në. Shikoni. Vija 50 është do me thonë, po më nëjë, vlera 50 është borshtit x, a vlera 150 është e borshtit epsilon që, që që tu i ka njështë për fillim, fillim që. 50, 150. Në të marrë një lapë të shuizë që të në përqishë në su një su një që vojmë. Që, do me thonë, 50 është do me thonë, ja ka njësën që 50, që kjo 300 i ka kejtë. Dritarja 300 piksela, në fakt 200 i pasë, që 200, e. E, 200 horizontale e ka, 200 vertikale, e që. Por që 50 i ka, 50 i pasë ka, ku ja ka njësën, vija mu vizatu, edhe 150, dhe me thonë vertikale e ka që piktuit, dhe i këtu i ka 150 piksela, dhe i këtonë. Që tu e ka njësë mu vizatu, 150. E të është. A kjo të një ka shku, te e te vija, te e te një qinqë i ka shku këtune, që të midec ka shku, te e te e te një qinqë i për gjatë boshe të iks, që të midec ka shku një qinqë, të një 50, të boshe të epsilon, të kohon një qinqë i kemi, të boshe të iks, e 50 i kemi, të boshe të epsilon, ata që poshtë, të poshtë janë njës tash, Bosht të këndej për me vizatu janë njës do me thonë për që që të ujtë, bosht të ikës do me thonë është e falë, që ta që kemi? 100, bosht të ikës e kemi 100, a bosht të epsilon është e tash që, se për që të ujtë për njës me vazhdu të në të posht jo kësune me qitë, e, që të ikës e të në, e, që të e kemi bosht të ikës 100 që, 100, a bosht të epsilon do me thonë e kemi 50 që, do me thonë të ashtuimi. 100 prej se 50, a kjo është zhip ko poshtë qikone. Të në hajtë vjen të poshtë që shtune, te që tu vjen, dhe më thonë vjen dhe të 150 boshti x, edhe të boshti epsilon 150. A e përpërvojmë, 150, 150. A e përshkujmë që ato, edhe përkëshimi që kemi bo, që të mërë. Thamë na me qitë në këtune. Vlerën e që ta me qitë 100, 100 piksela, edhe me qitën 100 piksela, edhe me qitën presje 50. Vetëm se duhet të thoj me shtinë klapas e së të bonë, pa shtinë klapas së aktivizohet. Se që shtune, 150, i adham vlerë, a kësa tjetër se japëmi dhe me thonë, në nërështë të fshimi këto, të fshimi. E, a kësa tjetër sa shmë mjallon, 150 pikselo, presje 150 pikselo, 150. A e të këshimi shë përna vizaton të këshimi, a këtë shpengus më njerë, pjesën horizontale. E ajtë të këshimi, po kërë një program, po okej, që, ka vizatu më përshë. E tash në metë vetëm se me vizatu neve edhe pjesën horizontale, do me thonë që që këtë të këse vijën horizontale për me bo Gjermon Ana, komplet Gjermon A. E që që shune, shkojmë tash ma sëndenë, dhe të këshimi, vesh pak sa këshimi, vesh dhe ne të shkojmë i të parë, e që, por a fërse që këshë. A kjo pjesa që që tohër dikun ka mesi, Dhe është ka mesi që mesi, jo, shumë nëtë përshurë. E që, haj që që tu përndojmë i këtë vijën, që që tu përndojmë i vijën, pa fërësisht, ndikun ka një 120 piksela për provojmi, a kjo të nga piktuit që kësune, pa fërësisht, ndikun ka një të 100 ose kësune, hajtë nga pjaqesmi 70, x-it, 70, a y pësidone pjaqesmi 120, që 70, 120 piksela, a kjo qëtëron këndeja pete, është 120 pëzojmi, 120 piksela, se 120 këndeja, se horizontalit përshonë. 120 e 120, 120 e 120, a e përprojmë të shpëshimi, më thamë mjallon, këtune 70,
70, 120, 70, 120, e këtë jetën thamë me dhonë 120, 120, 120, 120, vetë të kësimi, së vëmërimi, 120, 120, 120, okej, a e përprojmë tash, po kërë një program, a shkurë në paska me tëpëse, e këtu pak një bishelet si vogërë paska me tëpë, a ko alama tëpër, tash për zmadhojmë pak këto, që që zmadhojmë, do me thonë, himi të i bosh që i kësala ma shumë, ma pak këpëti, që e këtu, do me thonë, që te e parja, te e parja, jo që të thejë, po lëmë 60. 60, piksela që të qëtë për të kjo tjetë, apet, jashtojmë për një 20 piksela, edhe provojmë tash, takshimi sa po në ndollë, jo, ala, a këtu dojnë pak këpëse, këtu pak në ka dalë, në kende ala për duhet, e. Ajtë e këtu në dhe me thonë, shkojmi 65, 65, koja japëmi 140, po shumë, 20 tjera jashtojmë, 140 piksera, ajtë e shkojmë tash, edhe pak me shkojmë 20 piksera, pak të mas me i përdur, 135, 135, okej. Jo, njëshin për jekmi. Hajtë të projnë që këni bëhë qështënë, që është një viku dajë o zëndale e pak u fishmë. Aha, shkoj, hitë, u dhjetë kushoj. Në mund, 135 në thamë e bëhë. E, shkojnë tash, e që gjerë ma, së kërku pineve. Në pikini gjatë, që kodi dhe me thonë, që na po kërë një program, që na këshëshmi pikrashjë primër. E kështëmi që është duhet me nga dalë neve. A më nga kodin e ne shtjallëm, komplet regullum kodin, që me nga dalë e neve gjerë më a. A për kini qatë. E, që që shune? Që vështë që më thomë? Si detirë se pje ju e kini me bo, tash gjerë më në e me bo. Që që shune, edhe me ma dërgu mu e kodin, do me thonë kodin për gjerë më në e, edhe me kriku du po kre një program, jo aplikazi primer, po kre një program, edhe une me pa që është e vizetu me të gjerëma e, edhe kodin me pa une këtu. Sa këni bo, apë e këni qartë. Të dhe me thonë, shkronjën e, gjerëman e të madhe, dhe me thonë mjallon kodin, që me vizetu, dhe me thonë, programi pa i kemi shkronjën e të madhe. Ma dërgoni, dhe me thonë, dhe tjere në zhvilluar në classroom. Jo, dhe me thonë, ma dërgu në e-mail, ose alama hiç, dhe alama kesh më në fajber, po në klasëm. Pse në klasëm? Se përshemo ti në shkollë, dhe me thonë, kër ti gjithosh, ti, dhe me thonë, i shonë dokumentet, ti dërzonë edhe emnin, bë emnin e litër njoftimin e, në përmendoj, certifikatën e lindin, se këtë dhënë të jepë tua, së kërse që i rrisun një mail. A më ti të ne përmendësu, di shka përdur, në klasë me hi, aqe. Në klasë, dhe me thonë, me hi edhe ati mëson, di shka, e, i kalzon, susit. Parë si mëtaj është ekipë, suve këshu më radhë. Ajo që shpërëroni, ju dhe me thonë dhe tjërën për boni, në veç i klastro me dorëzru, po shkoni për dorëzoni një mail, dhe me thonë. Këja vjenë sukur si dhe tjërën kërë bo, i tonë në shkollë, tonë me dalë për jashtë në kojidarë, me kalzuar si mëtaj dhe tjërën, atë dhe tjërë ketë bo në klasë, po këptoni. E, dhe me thonë që shkollë, ose me dalë në borë shkollë, dhe tjërën me kalzuar si mëtaj. Jo, në klasë dhe me, e njëta gjallë e kënosë. Dhe më dhe tjerë në zhvillon edhe në klasu me dozonë, unë atje e vlerësoj, edhe dhe më thonë nëse ka nevoj për du një korejgjima të diska, ati dhe mirë mi vërgjume, ati javqoj, unë javkazoj notën sa e kini, ma sa pojena, sa pika, e nëse ka nevoj për du një farloj ndihme, se që që shtune. Dhe më thonë, mos i qiti dhe tjerën në mirë publike në Viber, sebep që të ne e këshin e qëtë edhe kopjojnë, kështë që faktikisht ju dhe më thonë, duhet me ozërit notën të nëjë, ajë që të qesën mirë publike dhe tijim që ka shvillu. E që shune, që të s'kom shamu ju thonëre. Mune ju ju përshëndese, ju dëshëroj shëndet dhe me thonë majtë pari, edhe sukses në këtë detyrën e parë. Por afërsi për shifni se detyrën së farë janë këtune, dhe me thonë është algoritmi tekstual në pitje,
jo algoritmi do me thonë me bloqe grafike se kur që këni pas klas 5, kështu që zotë e mi ju dëshirojnë.